Shumë njerëz ankohen se karakteri i tyre i pengon që të jenë social dhe të komunikueshëm me njerëzit, dhe njerëzit nuk i vlerësojnë dhe nuk i pëlqejnë karakterin që ata kanë. Por, mos u dekurajoni. Shpeshherë janë vetëm disa sjellje që kemi ne në dorë plotësisht dhe që mund ta ndryshojmë këtë situatë. Duhet vetëm pak më shumë empati. Ja, për shembull, disa mënyra praktike për t'i bërë njerëzit që t'ju vlerësojnë më shumë, që pse jo edhe t'ju pëlqejnë më shumë dhe që t'ju bëjë edhe juve mirë. Janë disa hapa shumë praktik. E para, interesohu sinqerisht për njerëzit e tjerë. E dyta është të buzëqeshësh. Ti je njëri buzëqeshur. E treta, mos harro se emri i një personi është për atë person tingulli më i ëmbël dhe më i rëndësishëm në çdo gjuhë. Prandaj thirrni në emër njerëzve. Bëu një dëgjues i mirë është një tjetër aspekt i rëndësishëm. Inkurajoje të tjerët që të flasin për veten e tyre. Fol për fushën e interesit të bashkëbiseduesit tënd. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Bëje personin tjetër që të ndihet i rëndësishëm dhe bëje këtë me sinqeritet. Pra, me pak më shumë empati dhe eksperiencë nga jeta, mund t'i gjesh edhe shumë gjëra të tjera që të ndërtosh kështu një komunikim akoma më të mirë dhe një marrëdhënie më të mirë me njerëzit. Nëse i bën këto dhe ka njerëz që prapë nuk ju vlerësojnë, edhe nuk ju pëlqejnë juve, mos u dëshpëroni, nuk është më faji juaj. Është problemi atyre atëherë.